Ndryshe nga çdo vit tjetër, ky 14 mars është shpritur dhe uruar në një formë ndryshe, edhe nga bashkia e qytetit Vlorës, një urim të cilin qytetarët në mënyrë të veçantë drejtues të mjeteve e kanë marrë prej orëve të para të mëngjesit nëpërmjet një kartoline të vendosur në xhamin e mjetit të dyre, gëzuar ditën e verës, një urim i thjeshtë por i shprehur në një formë të veçantë, e që ka surprizuar jo pak qytetarët dhe përdorues të mjeteve. Një formë e cila tregon vëmendjen e institucionit të bashkisë ndaj qytetarëve. 14 mars i shënon dhe ditën e verës. Bashkia e qytetit të Vlorës ka zgjedhur një formë të veçantë për të uruar qytetarët në mënyrë të veçantë drejtuesit e mjeteve. Pikërisht nëpërmjet një pusulle të vendosur në automjetet e tyre, ku bashkia shënon gëzuar ditën e verës, Bashkia Vlorë. Këto pusulla urimi ja vendosur në të gjitha mjetet në bulevardin Vlorë-Skel, por gjithashtu dhe në bllokët e banimit për të uruar drejtuesve por dhe qytetarëve një verë të mbarë. Forma të tilla të përcjelljes së urimeve në festa të veçanta përcjellin jo pak pozitivitet tek të gjithë. Mesazhi i urimit për ditën e verës nëpërmjet pusullave është shpërndarë jo vetëm në mjetet e bulevardit Ismail Qemali, por edhe në bllokët e banimit.